Mirë mbrëma të gjithëve. UÇK, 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 hajde gjithë bashkë. UÇK. Rinia na ftojti bashkangjitemi UÇK-s, mbrohërimave tyre për UÇK-n. Zoti Ali Akmeti, 20.000 zëra reshtohen pas UÇK-s dhe pas komandantit tyre Ali Akmeti. UÇK, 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 UÇK. Po pra UÇK, sepse UÇK është në secilin prej jush. UÇK është Dibra, është Kërçova, Struga, Likova e Kumanova, Tetova e Gostivari, UÇK Shkupi. UÇK është se cili shqiptar, dhe më tepër se çdo gjë, UÇK janë luftëtarët, dëshmorët, UÇK është Ali Ahmeti. Pikrisht UÇK dhe Ali Ahmeti na e sollën lirinë, rikthyen guximin, iniciuan procesin e pakthyeshëm të shqiptarëve të lirë dhe të barabartë. UÇK dhe Ali Ahmeti gjithashtu themeluan pasuesën e tyre Bashkimin Demokratik për Integrim për të vijuar misionin e shenjtë. Dhe pikrisht kjo BDI, ju dhe Ali Ahmeti i arrisodhën Shkupin, Kërçovën dhe Strugën shqiptarëve, themeluan dy universitete shqiptare, zyrtarizuan gjuhën e flamurin, punësuan mbi 25.000 administratorë, hapën zonat lira ekonomike, sollën investime amerikane dhe evropiane, dërtuan rrugë, shkollë, spitale, salla sportive, rrezuan kufit me Kosovën dhe Shqipërinë, rreshtuan shqiptarët drejt rrugës së familjes së madhe euroatlantike. Prandaj, të nderuar, duke u rreshtuar sot pas Ali Ahmetit, jemi rreshtuar pas UÇK-s. Jemi rreshtuar pas Hasan Prishtinës e Bajram Curit. Jemi rreshtuar pas Luan Haradinaj të Ismail Qemalit. Pas edhe Mjasharit e Femi Ladrovcit. Jemi rreshtuar për her të parë në anën e duhur të historisë, me Amerikën dhe me Evropën. Vëllezër e motra, kemi nderin ne të gjithë bashkë të jemi bashkohanik dhe bashkëveprimtar të Ali Ahmetit, rilinda si të fundit të ditëve tona. Ali Ahmeti sot është ajo çka ishte Hasan Prishtina atje. Në dritën e kësaj kalaje të ndërtuar me vepra kombëtare, vitet e qeverisjes sonë mbeten vitet e një ndryshimi të madh, të pakrahasueshëm, të pamohueshëm dhe të pakthyeshëm. Me BDI-n vendimtare dhe përcaktuese, partnerët e Evropës dhe Amerikës në mandatin e ardhshëm do t'ja dalim të rrumbullaksojmë përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, të avancojmë konsensualitetin në vendimmarrje, të jemi tërësisht të barabartë dhe të ndërtojmë shtet ligjor të integruar aty ku e ka vendin. Prandaj, me 11 dhjetor përcaktohet fati dhe ardhmja, jo e një partie politike, për fati dhe ardhmja shqiptarve, e fëmijëve tanë, e familjeve tona. Për këtë arsye, këto zgjedhje do të jenë referendum për të ardhmen. Betejë për të ardhmen nuk humbet miq, betejë për të ardhmen fitohet. Kjo betejë është përplasje në mes të sigurisë, stabilitetit, qëndrueshmërisë dhe paqes që ofron BDI-ja dhe Ali Ahmeti, përballë pa parashikueshmërisë dhe pa sigurisë që ofrojnë të tjerët. Burra dhe gra, djem dhe vajza, opcionet në këto zgjedhje janë vetëm dy. T'jesh apo mos t'jesh, shqiptarët vendimtar apo shqiptarët e parëndësishëm. Historia do jetë vlerësuesja përfundimtare për opcionin që do zgjedhim dhe për rreshtimin që do bëjmë në kohra vendimtare dhe përcaktuese për kombin tonë. Me 11 dhjetor, trokisni në çdo derë shqiptare, ftoni të madhe të vogël, të rije të mëshuar, burra e gra që të rreshtohen pas Ali Ahmetit dhe Bashkimit Demokratik për Integrim. Sepse
11 dhjetori është vot për t'i dhënë forcë dhe besim rrugës tonë. 11 dhjetori është një vot për fitoren e bashkimit ndaj urrejtjes për çarse. 11 dhjetori të dashur miq është një vot për fitoren e shpresës ndaj frikës. 11 dhjetori është një vot për fitoren e sinqeritetit ndaj manipulimeve. 11 dhjetori është zgjedhje vendimtare midis perëndimit dhe lindjes. Vetëm 21 ditë nga sot do të vendosim dhe festojmë për fitoren e betejën për të ardhmen siç e duam bashkë. Prandaj 11 dhjetori le të bëjmë shqiptarët vendimtarë, vendimtarë në përmjeriu të pushkës dhe të lapsit, të vërtetit, Ali Ahmeti, Zoti ju bekoftë.